Rikthehet procesionaria në pyjet e Çafçarit. Më të infektuara janë zonat në bashkinë e Ersekës, ndërkohë që ka sipërfaqe të infektuara edhe në zonën që i përket të bashkisë së Kopshës. Vetëm 2 vite më parë ka patur një aksion mbarkombëtar për zonat e infektuara me procesionare përfshi këtu edhe zonën e Çafçarit. Masivet pijore me pisha në korçë të prekura sërish nga procesionaria po shkatrohen ditë pas dite. Rrapja e mëtejshme e sëmundjes së pishave pengon zhvillimin e bimësisë në zonë. Drejtori i ndërmarrjes së shërbimeve publike në bashkinë e qytetit Juglindor, Thanas Tona, pranon se pastrimi i kryer para 2 vitesh nuk ka dhënë rezultatet e duhura. Problemi është që nuk u luftua në të gjithë territorin një lloj. Dhe fakti që ngelen rezerva, qoftë edhe në një pyll, një bimësi, një pishë apo dy pishë të kenë rezervat e tyre, kjo pastaj përhapet përsëri në të gjithë bimësinë. Kështu që lufta duhet të jetë e plot, duhet të jetë frontale dhe duhet të jetë një luftë me përmasa rajonale. Për Tonën, luftimi në mënyrë mekanike nuk jep rezultatin e duhur. Lufta kimike është e vështirë sepse kërkon angazhime të mëdha, avion, insekticide dhe krijon edhe probleme në ndotjen e ambientit. Kështu që mbetet përsëri kjo lufta mekanike. Dhe për vetë faktin se një nga arsyet e mëdha të shumëzimit të këtij insekti është zhdukja e shpendëve. E njëjta situatë paraqitet edhe në masivet e tjera të pyjeve, edhe pse 2 vite më parë janë angazhuar me qindra punëtorë me kontrata provizore.